Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu na falandrojmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu alaihi wa sallam e duke. Dëshira tona, aspiratat, se cili për neve, si individ, si familje, si shëqëri, si organizat, ka dëshira dhe aspirata. Dhe kjo është shumë normale. Pasi që për nga meri sallallahu alaihi wa sallam të regon se, do thot, tjesh, kesh mirqenja dhe rahati, është mundësi për të qenë i lumtur. Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që e bën rivajt Imam Ibn Hibani sahihun e tij nga Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arba'u min as-sa'ada, katër gjëra i shkaktojnë lumturinë njeriu, individit. E para është az-zawjatu as-saliha, gruaja e mirë. E dyta është shtëpia e gjerë. E treta është mjeti bartës i rahatshëm. E katërta është kuqja e mirë. Pa dyshim se kush i ka në dynja këto katër gjëra, është i lumtur, i rahatshëm, i qetë. Por njeriu normalisht në bazë të dëshirave të ahiretit. Dhe në bazë të këtyre dëshirave duhet të bën edhe angazhimet e veta. Por parashtrohet pyetja, a thu vallë çdo herë këto dëshirat tona na realizohen, këto qëllimet tona bëhen realitet? Jo, është e vërtet se ne shumë kemi dëshira dhe aspirata, për disa dëshira dhe synime dhe aspirata punojmë, mundohemi, lodhemi, kemi pengesa dhe vështirësi dhe nuk i arrim. Dhe për disa dëshira, aspirata dhe synime, me pak mund edhe i arrim. Andaj, në raste kur ne kemi dëshira, kemi plane, kemi andra, dhe nuk në realizohen ato, duhet të dëshprohemi, të demoralizohemi, të zhgënjemi, duhet fillojmë dhe më dhonë të shajmë veten, të shajmë rrethinën, të shajmë shoqërinë ku gjendemi na, do të bëhemi burim i energjisë negative. Fatkesisht e shohim këtë shpesh tek njerëzit që kanë kushte të vështira të jetesës, për shembull papunësia e madhe, mungesa e të ardhurat të rregullta, mungesa e zgjatjes së ndihmës, mungesa e kulmit mbi kokë, mungesa e veshmatjes së mirë, mungesa e mundësive dhe kushteve për shkollu fëmijët, shëndeti i dobët e kështu me radhë. Këtë këto i shohim njerëz që i kanë këto probleme. Mirë, por realisht njeriu nuk duhet që këtë situatë të vështirë të cilën e ka ta bën edhe më të vështirë duke e shëndruar në pengesë të çdo iniciative dhe çdo nisme dhe fillimi të mbarë. Andaj duke pas parasysh këto zhgënjime, dëshiroj të jap disa udhëzime dhe këshilla që ato të neve të na mbajnë gjallë në jetë dhe të na ndihmojnë që të ecim përpara dhe të vazhdojmë me optimizëm dhe me energji pozitive, e asesi të lejojmë të na dominon neve pesimizmi edhe energjia negative. E para, çdo individ, çdo familje, çdo grup njerëzish duhet punon, duhet angazhohet, duhet të jap mundin për të arritur qëllimet e veta. Ato vetë vetë nuk realizohen. Ato vetë vetë ju nuk arrijen. Duke fletë dhe në ora 10 e 12, duke ne gjithë natën në bisedat kota, duke mos i përvjel krahat, e bërë planifikime, e bërë pasaj dhe më angazhime, nuk ka mundësi më arritë. Andaj, pa marë parasysh, sa keme të vonë të për tjerëve në veprimin konkret, iniciativat konkreta, aktivitetin konkret për të arritë qëllimet e tuja, duesh mi anisë, duke unë shtetë në Allahun do gjelal, duke kërkuar ndihmën e tij fillimisht, pastaj duke planifikuar me planifikim të shëndosh sharan, pastaj duke filluar fazë pas faze të realizosh planin tan, se s'mundesh të arrish qëllimin për një herë me një angazhim edhe me një aktivitet, pastaj të mundon të presish vjeljen e fryteve, të kesh durim dhe qëndresë në këtë proces dhe pastaj të arrish dhe të vjelja e fryteve. Nuk dush me leju që të dëshprosh ose të demoralizosh në këtë proces, dhe kështu me lejnë Allahu dhe gjera dhe pasaj duke e lutë Allahu që t'jep sukses, do të arish dhe më dhe të realizosh ëndrat e tuja, dëshirat e tuja. Kjo është e parë. E dyta, mirë, i bëre planin, i përcaktove qëllimet, e nise realizimin, e nise angazhimin tanë, pa dyshim se kjo t'jep lumturi, t'jep qëtësi, t'jep rahati, je i gëzuar se ke fillu të bësh një punë. Mirë po, a do me thonë se angazhimi jot, prekupimi jot, puna jote në realizimin e qëllimit të jetë, çdo herë ka me të cilë sukses? Jo. Ka mundësi dhe njëherë me arrit qëllim, ka njëherë me dështu. Kështu është jetë, nëse çdo iniciativë, çdo aksion që e bëjmë na jep sukses 100%, atëra kjo nuk vot më e normal dhe e zakonshme. Zakonisht, njeri u herë arrin qëllimin, herë dështon. Pa e që duhet me pas parasysh është që
Nëse jemi në rrugë të Zotit dhe veprim sipas udhëzimeve të Zotit për dunjë dhe për ahiret, nuk duhet më mërzit. Tregon Khabbab ibn Erit radiallahu anhu, thot se bënëm hijrat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dikush prej neve e fitoi rezultatin e hijrës së vet, e dikush prej neve nuk fitoi kur gjë prej të mirave të kësaj dunjoje. Andaj me njerëzit që ishin me ne në hijrat e para ishte Musab ibn Umeri. Musab ibn Umeri radiallahu anhu, kur e braktisin Mekën, braktisin shtëpinë, familjen, pasurinë, dyqanet e tij, ishte njerëz me famë dhe autoritet dhe i pasur në Mekë. Me bojë Zoti la gjitha dhe erdhi në Medinë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në betejën Uhudit u vra, e s'kishte me vete asgjë tjetër përveç se një, domethënë, këmishë të gjatë që nëse ja mbulonim kokën, i zbuloheshin këmbët, nëse ja mbulonim këmbët, i zbulohej koka, dhe ja mbuluam kokën me këtë këmish dhe ja mbuluam këmbët me idhkir, një bim që ishte në atë kohë në Medinë ose në rrethin e Medinës. Andaj thot, e të ne të tjerët vazhduam të jetojmë më pas dhe i vjenëm frytet e kontributit tonë, që jep me kuptu se jo të gjithë angazhimet e veta do t'i kurorzojnë me rezultat të kësaj bote, dikujt Allahu ja lën për ta fituar në ahiret. Andaj kjo është edhe porosia e tretë. Të gjithë na duhet ta dimë se të gjithë atë që se kemi realizuar në këtë dynjë, duke sinuar të fitojmë kënaqësinë e Allahut, do të na jep Allahu si shpërblim nëse kemi qenë rrugën e tij dhe është i kënaqur ai me ne dhe angazhimet tona në ahiret, në xhenet. Sepse puna e dynjës i ka vështirësitë e veta, i ka lodhën e vet, ka djersën e vet. Dhe nëse arrin si sukses, do të kesh shtresën dhe shqetësimin se a thu vallë, domethënë, do ta gëzosh këtë mirë. Ama shpërblimet e ahiretit, fitimet e ahiretit janë ato pa kunifar, domethënë, vështirësie dhe pa kunifar vuajtje, janë kënaqësi e plotë. Për këtë njerëz tregon Allahu Dhul Jelal në Kur'an fizik, inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin faqihun, sot banorët e xhennetit janë të angazhuar në ndëfrimet e xhennetit. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'ik muttakiun, ata dhe bashkëshortet e tyre do të jenë në hijen e pemëve të xhennetit, të mbështetur në kolltuqet e xhennetit. Lahum fiha faqihatun, ata do të kenë lloj-lloj pemësh në xhennet, ولهم ما يدعون, dhe do të kenë çdo gjë që do të dëshirojnë. Selamun qawlan min rabbir rahim, paq do të jetë fjala e Zotit të Mëshirshëm. Andaj dietarët e tefsirit kanë treguar se besimtari i cili në këtë dynjë ka qenë rrugë Zotit edhe s'ka arrit sukses të plotëson të gjitha dëshirat e veta, do të jep Allahu çdo gjë që ka për të dëshiruar besimtari atje. Walahum ma yad'un, ata do të kenë çdo gjë që kanë për ta dëshiruar. Dhe porosia e katërt, i dashur i vëllah, e nderuara motër, të gjithë na kemi begati dhe dhunti, të cilat fatkeqësisht nuk i kuptojmë si dhunti. Andaj nëse ke shëndet, shikoj cmurin, kupto se çfarë dhunti e ke. Nëse je i lirë, shikoj atë që është i burgosur, të kuptosh çfarë dhunti e ke. Nëse je i sigurt dhe i qetë shtëpinë tonë, si ku shikoj vendin ku ka lufta dhe ku ka bombardime, kuptosh se çfarë dhunti e ke. Pra çka ne sot të gjithë jetojmë dhunti të shumta, mirë po, duke mos i përfill ato, na duket se jemi askund. Realisht, çmimet e Zotit janë të shumta, beqati janë të mëdha, dhe nëse na fillojmë të numërojmë ato një nga një, nuk arrim sukses të përfundojmë numërimin e tyre. Andaj na falëndrojmë Allahun që fillimisht na ka bërë musliman. E falëndrojmë Allahun që na ka dhënë diturinë në fenë islame. E falëndrojmë Allahun për këtë xhamia që e kemi. E falëndrojmë Allahun për këtë shkollë dhe mësues që e kemi. E falëndrojmë Allahun për këtë siguri dhe qetësi që e kemi. Falëndrojmë Allahun për prindërit që e kemi. Falëndrojmë Allahun për gratë që e kemi. Falëndrojmë Allahun për fëmijët që e kemi. Falëndrojmë Allahun për shëndetin që e kemi. Falëndrojmë Allahun për këtë miqësinë që na ka dhënë, dashamirësinë që na ka dhënë, dashurinë që na ka dhënë, respektin që na ka dhënë. E shumë të mira që nëse na mundohemi të numërojmë një nga një, nuk të arrijmë në fundin e tyre. Lutim Allahun e Madhëshëm na bën falëndrues ndaj tij për këto të mira që na e ka dhënë. Lutim Allahun na bën mirënjohës ndaj tij dhe të na bën për atyre që i kuptojmë mirë të dhënë dhe bëgatit që na ka dhënë, duke qenë falëndrues, mirënjohës, respektues, madhrues të Allahut subhanahu wa taala. Lutim Allahun në ditët e mbishme dhe veprat mira, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur se na ka tubuar në këto këshilla, në këto porosi, Allahu na bashkof bashk edhe në gjendën e Firdaus. Zoti ju shpëlbeft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.